Për sa I përket zonjës Hajdari, e cila sigurisht ka stilin e vetë oratorik që është I veçantë. Dhe me gjithë vështirësin për të ndjekur vijën e mendimit I gjarpëron tamam si ato kodrinat në vila, dëgjoj që përsërit vazhdimisht Shqipëria s'ka qënë kur ka qëkesh. Po pse, më zonjë Hajdari, s'ka qënë kur ka qëkesh Shqipëria? Ishte më mirë kur ishte më keq, apo jo. Unë nuk e di në çfarë kodrine apo lugine jetoni ju, dhe nuk më intereson fare, por unë di që kriminalizimi i një vendi të tërë, I një vendi të tërë, për çudnimi I imazhit të Shqipërisë, është produkt I drejtë për drejtë. I kësaj sale, I partive tuaja para arse dhe ani nuk dija keni partia, s'keni partia e bëta se bëta drejt partia, po qënë si ka dhe I medjave të caktura. Si mund thuhet që gjithçka që dërtohet tu vjen nga krimi e tjerë e tjerë. Nuk e di. Por, unë e kuptoj që është çështja e hedhjes kryefjalës në sulm dhe pastaj fut kallëzues, fut kundrinor, kap, çat kapësh rrugës, derisa të marrë formë fjalia. E kuptoj edhe këtë. Fole për krimin, krimi tha po lulzon si asnjëherë më parë. Po si po lulzon? Ku po lulzon? Në kokat tuaja, patjetër. E di pse lulzon aty, sepse në kokat tuaja ka një boshllëk shumë të madh lidhur me çfarë ndodh në Shqipëri në fakt. Çfarë ndodh në botë në fakt. Dhe ai që I madh është ky boshllëk, sa më përmend dhe rusët këtu, me që unë isha në Rusi. Shtire ka kjo. Me që unë isha në Rusi, ti cilë përmend rusët këtu, rusët. Pra, në ato boshllëk kuptohet që filmat me krim, me drogë, me kriminel, zën vënd. Po që ta marrë është vesh, zënja Hajdari, me që përmend dhe Shkodrën, Po të shikosh sa vrasje bëheshi në Shkodër deri në vitin 2013 dhe të shikosh se si është grafiku I vrasjeve në vijim me fakte, jo me filma, atëherë e kupton që jo vetëm që s'po lulzon dhe jo vetëm që s'ka qënë kur në nivelin e sotëm edhe pse ne duham ta ulim dhe do vazhdojmë ta ulim, po e kundër ta është e vërtetë. Dhe për ta mbyllur me këto replikat, dua t'ju them që me që është traditë që në këtë ditë të njëjtë unë vi këtu dhe t'i kushtoj opozitës kohën që meriton, dhe me që opozita a e dje sot, nuk e di çdo bëj nesër, këtu s'ka gjë tjetër për të thënë, përveç këtyre broçkullave të fjalorit tradicional, kriminelët, Shqipëria po vdes, ku keni qenë ju, po ju tjerët ku jeni, ju që vidhni bashk, ju me që këto janë vetë me t'ide, se ti zonja Hajdari këtë I të burë, ti e përdor fjalin ide, duke me nduar që kërë thua fjalin ide, kjo është një ide. Po në fakt, dhe da një ide, unë s'kam të gjurë, am të gjurë vetëm idet si nevoj, dhe pastaj gramafoni. Atëherë, linë detyrimi për të dhënë ca përgjigje, cilat në fakt nuk do doja fare që ditë e nevojët I epja, por I bindur që këshu nuk mendoni vetëm ju, këshu mendojnë edhe të tjerë, ata që si janë këtu, të tjerë akoma që I mbështesin, atëherë, në basë se kjo vlenë për të pas një qartësi. Ku kam qenë unë, ku keni qenë ju, ku jam unë, ku jeni ju, etjere, etjere. Sa për metrat, pastaj, nuk ka njëri perfektë. Në thuaj e 2 metra e 2 metra, që ati bëjë ndëshim? Kjo është defekti im, apë? Nuk I përmëndën defektet një jo. Lutën. Unë jo, në asë shimë njërë. Unë asë nuk di sa kilogram peshoni ju, asë nuk di sa I gjatën ju, asë nuk mund të bëjt debati politikë me aspektet fizike. Unë jam rritur në mënyrë defektoze dhe jam zgjatur shumë. Që atë bëjë? Nuk e kam pasë në kontrol, nuk...
nuk kam pas mundësin të gjej një rrugë që të mbetem në gjatësit që juve konsideroni në aq normale sa mos i përmëndi. Kështu që mos më përmëndi më këta, se më vini vërtet në pozitë vështirë. Sa e thoni e 2 metra e 2 metra, unë ndjehem keq. Ndjehem aq keq sa që nuk jau tregoj dot edhe thjesht duat ju rrëfej që jam i pafajshëm, nuk është diçka që e kam zgjedhur dhe nuk është diçka që mund ta frenoja.